Përshëndetje të gjithëve, sigurisht muaj shtator dhe muaj tetor, fillim tetori, ka qenë një periudhë tepër e ngarkuar për ansamblin folklorik Visarët e Krabës. Mund përmendim këtu pjesëmarrjen në takimin e shoqërive kulturore dhe artistike që u zhvillua nga Ministria e Ekonomisë, Inovacionit dhe Kulturës në qytetin e Peshkopis. Mund të përmendim këtu pjesëmarrjen në festivalin Fest Folk Raçe 2025 që u zhvillua në komunën e Sarajt në Shkup. Mund të përmend këtu pjesëmarrjen në festivalin ndërkombëtar që u bë në qytetin e Durrësit. Dhe sigurisht dita para 2 ditësh ishte një ditë edhe lodhje për ansamblin folklorik Visarët e Krabës, por ishte edhe një ditë e mbushur me 2 vlerësime tepër të rëndësishme, siç ishte Fest Folk Klos 2025 që u mbajt në bashkinë e Klosit Qarku Dibër dhe siç ishte festivali i Valles Dyshe që u mbajt në komunën e Vitis, Republikën e Kosovës, ku në të parin ansambli jon u nderua edhe me çmimin e tretë, pra në Klos të Burrelit, ndërsa në Viti të Kosovës ansambli arriti të marrë me performancën e tij të shkëlqyer, arriti të marrë çmimin e publikut të vlerësuar këto nga jurit profesionale të ngritura nga organizatorët. Ju bët një pyetje shumë, domethënë se siç ishte kush është arsyeja që ansambli juaj merr pjesë dhe ftohet në aktivitete të tilla kombëtare dhe ndërkombëtare, që të dalte ka pyetja juaj tani, sigurisht qëllimi kryesor dhe besoj kemi arritur është që ky ansambël ruan me fanatizëm të madh autoktonin e këngës dhe valles folklorike burimore të trevave të Tiranës. Dhe si në këngë, në valle, në rite dhe ajo çka është më kryesorja në kostumografi. A ka të rinj që janë pjesë në këtë ansambël dhe ju këta i keni hedhur në patelat e kuqet për të dhënë sa më shumë për këtë zonë? Interesant është në lidhje me ansamblin ton, është një fakt i pamohshëm dhe kjo duhet vlerësuar nga organet të cilat merren me kulturën dhe artin, organet zyrtare, sepse organet vendore na kanë vlerësuar duke na ftuar në për festivale, është se ansambli folklorik Visarët e Krabës është i vetmi ansambël folklorik që ekziston në qarkun e Tiranës. Pothuajse në të gjitha komunat e Tiranës si qark nuk ka ansambël funksional të tillë, ndërsa ansambli jon është i vetmi ansambël. Në lidhje me pyetjen tuaj, mund të them me plot gojën, trashëgimia e brezave apo trashëgimia folklorit ndodh vetëm tek ansambli jon. Ne jo më larg se valltari që e fitoi çmimin e publikut në Viti të Kosovës në Vallen Dyshe është 81 vjeç, ndërsa grupi i vajzave që u bashkangjit ansamblit në Klos të Qarkut të Dibrës, më të voglën nuk e kishim më shumë se 8 vjeçe. Pra tani bëheni vetë diferencën, bëheni vetë vlerësimin, dhe atë që ka bëjmë më të bukur është që ne kemi arritur tek të rit, ky është brezi i fundit, ne kemi 20 sa vjet aktivitet, 21 vjet aktivitet, dhe mund të kemi nxjerr rreth 200 artist, këngëtar, valltar, instrumentist, dhe sigurisht është për të përshëndetur ajo që të rit po e duan shumë folklorin burimor. Faleminderit. Të lutem.